Në kuadrë të festimeve të 28 nëntorit janë kryer nderime dhe pranë shtatorës së patriotit Luigi Kërakuqi, por politika dhe drejtuesit në Shkodër patën një ndasi pasi munguan përfaqësues të pushtetit vendor, të cilët kanë dërguar thjesht një kuror me lule herët në mëngjes, pa qenë vetë të pranishëm, dhe kjo ndodh prej 3 vitesh. 2018 ishte viti i fundit kur e gjithë politika bashk vendosnin kurora me lule në buste e memorialit në Shkodër. Në këtë mënyrë, organizata e luftës antifashiste nacional shqirimtare në Shkodër dhe drejtues rajonal përfaqësues të Partisë Socialiste përkujtuan të vetën figurën e Luigi Kërakuqit, i cili dha një kontribut të madh për shtetformimin dhe kombin shqiptar. Një figurë që është e pashoqen në historinë tonë kombëtare, ku na jena të ndërumun si popull i Shkodër, si kena nxjerr nga gjini jonë edhe i kena dhënë kombit një figurë tillë, ku na 1921-shin mëhnat ndarumun edhe të respektumun se derivojmë nga një plejada atil edhe detyra jon historika është që në çdo kohë me i kujtu, që në çdo kohë me i ndaru këto kontributor që dhanin gjithë çka për atë dhëmën edhe komin pa i lypa si sën. Ashtu si gjithmonë, 29 nëntori që përkon me çlirimin e Shqipërisë nuk festohet nga Bashkia e Shkodër pasi cilësohet si një datë e zeze historisë së Shqipërisë, por ndryshe mendon kryetari Lanç Llazani, i cili thotë se në këtë rast, kur pushteti vendor nuk feston 29 nëntorin, kjo duhet të jetë një çështje penale. Bashkia, siç e njeh 29 nëntori, nuk ka faj bashkia, ka faj dikush tjetër, që 29 nëntori është datë kushtetuese, edhe nuk ka drejt kërkush për me diskutu. Kjo është, me gjenë një shtetë ma serios, është qështje penale. Bashkia, autoritetet, kanë detyrat e tyne, një nërë detyrat është edhe kjo, se kanë ba është përgjegjësia e tyne, nuk është përgjegjësia jona, është vizioni tyne, nuk është vizioni jonë. Vizioni jonë është ky, na do t'i ndarojmë e do t'i respektojmë këto figura kolose të historisë tonë kombëtare. Mos të kishin kënë këto, nuk do të ishte ekzistenca e shtetit edhe komit tonë. Për kujtimi figurave historike dhe datave të rëndësishme kërkohet të jeti përvitshëm për të edukuar edhe prezët e rinj me historinë e Shqipërisë, ishte një ndër mesazhet që dha kryetari Lanç në ceremoninë mbajtur në kuadër të festave të nëntorit.